Pessoal, porque é de líder de balcão, de Perendimor, nunca é di, nunca é ama, da acho inseguro, se você é líder de balcão, de Perendimor, shumica, sa, do shtë ajo, shumica për tyre kanë qenë të përfshirë në zhvillime politike në rajon. Po e njohin relativisht mirë rajonin, kështu që nuk e besoj që ndoshta zoti Kurti do të mund t'ju jepte atyre ligjërata. Megjithatë, mendoj që po vrejet një farë fillimi i ndryshimit të trajektorës në raport me zhvillimet në mes të Kosovës dhe Serbisë. Zoti Kurti... Pse, për shembull, sot përfaqësuese e Serbisë ishte zona Brnabić, që nuk është politikanja më e rëndësishme, absolutisht nuk është më e rëndësishme në Serbi. Zoti Vučić. Saktësisht. Kryeministri i jonë i dashur e përmendi liberalizimin e vizave, edhe së dytë e përmendi tha njoja nga 5 vene të bëjës, duhet të bëhet. A ja përmendur këto farë... më heret? Po, së qëmë përmendur, sepse ka kërkuar bëja, ka kërkuar bëja nga Kosova që deri sa nuk zgjidhet puna me Serbin, nuk mund të kërkësh njoja nga 5 venet. Dhe liderët e Kosovës të më eshëm, kur kanë qenë në Bruxelles, kur se kanë përmendur? Se kanë përmendur kur? Kur? Kurse kam përmend, kurse kam përmend ose pak, unë nuk e di se kam përmend, ose kam përmend. Si do le deklarat zotit Mustafa, zotit Thaçi, zotit Hoti, realisht. Le të gjejmë. Po. Le të gjejmë Bruksel para Borrellit apo para përfaqësuesve të tjerë të Bashkimit Evropian. Borrelli nuk ka qenë. Të gjithë kanë thënë duhet kompromis të dhënshëm sepse Kosova është bllokuar, nuk po mund të jetojmë në farë mënyre. Në fakt, sepse kanë thënë bashkë këtu, nuk po mund të jetojmë pa njohjen e Serbisë. Duhet të arrijmë një kompromis të dhënshëm dhe kur nuk e kanë përmend njohjen nga 5 vendet e BE-s. Në Bruksel, sus po them që nuk e kanë përmend kështu. Pra, Po e vrej një farë ndryshimi i trajektorës, përpos ndryshimeve që parimi themelori i marrëdhënieve ndërkombëtare është kur fillon me ndryshu shtëpinë tonë, fillon e ndryshon të mos dëshmërisht edhe oborin. A keni parë në ndonjëherë shtëpi të mirë me obor të keqë? Jo, apo anasjeltas, pra kemi një... Kjo ka ndikuar edhe në... Kjo, Priti vetëm ta thot opinionin e ti, pas ta i kyqemi. Ku ke po shpirt mirë më bërë të dëpë? Ku ke po? Që të në bërë përshtin, plëtë? Së shpia e mirë, edhe shpina e ka që është të cjo burin, njëtë. Apo, okej, nëse të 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 Pra kemi një, për mu, unë sa për mu si vërëtuës... Kjo që ka super përfaqësimi i Kosovës, në raport me gjithë tjetë. Fillim i ndryshimit të një trajektore ndryshe, tash sot du tjetë produktiv të shojmë. Po vrejët një dozë nervozizmit nga ona e Serbisë, nuk umësu Serbia mi a përmen krimet e luftës në tavëllim Bruxelles, ma shumë umësu Serbia mi a përmen, ne nuk mund të jetojmë pa njojën tuaj Serbi. Ne duhet ta një të bëjmë kompromis të dhemë shumë e ju, ta kërkojmë njojën tuaj, sepse nuk po mund të jetojmë pa njojën tuaj, me kësi mantra umësu Serbia një 10 vjeqarën e fundit me ndëgju në Bruxelles fatkecësht, dhe tashme ka filluar një farë doze nervozizmit, kur pëjpi përmenë në Serbis, troq, krimet, kunder njëzimit, krimet e luftës që ka për... Për dhe të zëna Brnabić po saboton dialogën, zoti Vučić, zoti Kurti. Po nuk janë përvrejet që pala sërbe nuk është në pozicion... Nuk është në pozicion më të mirë. Më të mirë se që ka qenë, tash. Normalisht që pala sërbe ka arritur të përforcoj pozicionin e soj gjatë 10 vjeqarit të kaluar. Sërbi, smog, askush nuk i kërkën zyrtare që ta një Kosovën. Të gjithë thojnë që është normalisht se Sërbia nuk për një Kosovën. Nuk e kërkon, as Amerika nuk e kërkon më, sepse është interes strategjik i tyre që edhe Sërbia... Ajgore është ajo, unë nuk e besoj, është ajgore, edhe e kuptoj. E kuptoj, sepse Amerika dhe Bashkimi Evropian kanë interes që edhe Sërbin të amari në strukturat e rohën atlantike, dhe duhet që të... Që të manovruot, duhet të manovruot edhe me... Kërë e qëndrimin tuaj. Duhet të manovruot edhe me Serbinë, edhe i kuptoj. Me gjitha te kjo strategji nuk pëdhez, dhe shtetet e bashkura duhet të ndryshojnë strategji. Qa është, ajtë të ndërlidhim... Ndryshimi strategjisë është të kërkojnë njojnë nga 4 venet antarët natës që të ndryshojnë qëndrimin. Qa më të ndërlidhim zërë Qovaku në këto momente, sepse Qovaku...